të bashkëpunoj me faktorin ndërkombëtar për mos rrezikuar, cënuar sigurinë e vendeve të tjera, kishte arrestuar Radoj Cicin, i cili ka pranuar publikisht është në krye të këtij grupi, dhe më pas edhe 43 persona të tjerë të cilët kanë marrë pjesë në sulmin terrorist. Ju e dini që këtë sulm terrorist e ka konstatuar e gjithë bota, dhe minimalisht Serbia duhet të tregon të faktorit ndërkombëtar, Shtetet e Bashkimit të Evropian dhe Shtetet e Bashkuara Amerike, se është e gatshëm që të vendosë para përgjegjësisë personat të cilët kanë kryer veprën e terrorizmit në Kosovë. Por nuk e bën një gjë të tillë ngasë është vetë ajo e cila ka angazhuar këta persona për kryer veprën e terrorizmit në Kosovë dhe në sigurisht që nuk do të marrë veprime për t'i arrestuar ata. Zoti Elezi, nëse si sot një vit më parë, në këtë moment Milan Radojčić dhe njerëzit e tij ishin ato momentet e fundit të përgatitjes për të nisur në drejtim të Banskës në Zveçan, pas një viti, çfarë ndodh me fatin e tij? Të paktën në informacionet që ju keni, është i lirë, ka ndërruar identitet, vazhdon të qëndrojnë në Serbi, por autoritetet e Serbisë nuk e dorëzojnë dhe nuk kanë se si ta dorëzojnë në Kosovë. A do të fliste Milan Radojčić nëse do t'i dorëzoj autoriteteve në Kosovë apo drejtësisë ndërkombëtare, meqense është i shpallur në kërkim ndërkombëtar? Ajo që ne vedim, Radojčić është i lirë, nuk është i arrestuar apo i ndaluar, ka dyshime serioze se Radojčić ka ndruar identitet, po se don dokumentacion me cilin mund të ushtrojë në vendet të ndryshme me një identitet një personi të tjetër, i cili ka marrë dokumente nga shteti i Serbisë, nga shërbimi sekret i Serbisë, i cili nikosisht edhe e mbështet në kuadrin të rrugëve operative që ka. Neve jemi të vetëdijshëm se BIA serbe ka mundësi të mbështetë së personave të caktuar me identitet të rrënshëm për të përdorur dokumente të ndryshme për të kaluar edhe kufit e zonës së Tims apo mund të themi funksion e kontrollit ndërkombëtar të kufive, sepse i njëti mund të ketë ndryshuar të gjitha të dhënat dhe në sistem mund të mos bie. Prandaj ne kemi mund të themi dyshime, madje ndoshta edhe informacione se i njëti përdor identitet të rrënshëm për të kaluar në vende të ndryshme në Bashkimin Evropian apo vende sidomos për të hetuar drejt Serbisë dhe Albanisë të saj ku ka nevojë për të kryer veprime të ndryshme kriminale, por që Serbia në fakt në vazhdimsi paraqitet të para faktorit ndërkombëtar se e ka informacione se ku ndodhet se gjoja e mban në kontroll lëvizjen e tij. Kjo nuk qëndron. Ne kemi frikë se Radojčić akoma është duke kryer detyra dhe shërbime për shërbimin sekret rus FSB, dhe se i njëti është i gatshëm që të kryer çdo aktivitet të dhunës në Kosovë dhe në Bosnjë për të realizuar përpjekjet e Rusisë për cenimin e sigurisë në Ballkan, si përpjekje për defokusimin e forcave ndërkombëtare të sigurisë nga zhvillimet që janë në Ukrainë dhe në lindjen e mesme në drejtim të zhvillimeve që mund të ndodhin në Ballkan dhe në Bashkimin Evropian. A guxon Milan Radojčić të hyjë edhe një herë në Kosovë? Ai në asnjë mënyrë, jo në mënyrë të rregullt, por sigurisht që ka rrezik që njëti mund të futet me armatime dhe persona të tjerë duke përdorur rrugët e ndryshme malore të cilat ju e keni parë që jo dhe mirë kontrollohen për shkak të një vit të gjatë kufitare që ka Kosova me Serbinë dhe për shkak të një mund të themi një gjendje faktike gjeografike e cila është shumë e rëndë për të kontrolluar në mënyrë absolute. Ne kemi parë që fori dhe policia Kosovës po përdor dron në vazhdimësi për monitoruar vinë kufitarë, por që ekziston mundësia që persona të ndryshëm të futen duke pas në posedim armatime të ndryshme nga në territorit Rusë, por si që ka ndohë edhe në vitin e kaluar në Banska. Dakord, me qënë se përmëndet Rusin, pak më parë ka patur një deklarat, po a shqetsuese nga Rusia, e cilë...